një takëm njerëzish angazhohen që ta çojnë deri në fund dhe ta bëjnë punën e tyre si duhet. Do të flasim për punonjësit social kur flasim për turizmin, sepse shumë prej tyre po përballen me një numër të konsiderueshëm turistësh që vijnë në vend dhe janë të varur nga lëndët narkotike. Çfarë bëhet me ta? A kërkojnë ata ndihmë në Shqipëri? Ne do të diskutojmë në vijim teksa Mirpres Olton Koreshin. Faleminderit zoti Koreshi që jeni me ne. Përshëndetje. A është i konsiderueshëm ky numër turistësh që vijnë me këtë lloj problematikash? Atëherë duke qenë se juve më ftonin shpesh, së pari duhet ju falenderoj që na jepni zë për të sjellë në vëmendje jo vetëm ato problematikat e ditës, jo ato shashkat mediatike, të cilat thjesht pëlqasin edhe nuk kanë një domethënie të vërtetë, por se këto problematika që janë reale, që mbartin edhe këtë pjesën e madhe të turizmit që përshkon vendin tonë këto muaj. Unë do thosha që kemi gjatë gjithë kësaj periudhe verore, domethënë kemi edhe një shtim të numrit të kërkesave të këtyre personave që kërkojnë ndihmë. Është bërë kryesisht gjatë muajve të verës, ka më tepër kërkesa për ndihmë. Sigurisht që ka më tepër nga personat e huaj po flasim. Po, gjithmonë në turizëm. Po. Po si është e mundur, cila është gjendja e tyre? Pra paraqiten keq apo thjesht i besojnë institucioneve këtu kanë dëgjuar që mund të marrin një ndihmë më shumë? Atëherë, një pjesë vijnë sepse për një mijë njerëz, sepse janë gjendur keq, nuk kanë pasur mundësi shërbimi. Një pjesë pastaj vijnë sepse e dinë, janë një pjesë të klientëve, domethënë, ose të përftuesve, të ne i quajmë përfitues, duke qenë se marrin shërbimin falas tek qendra jonë tek Aksion Plusi, domethënë, edhe nuk marrin asnjë lloj kompensim më pas, domethënë, por si u gjen, si bien në kontakt me ju? Atëherë, neve jemi të hapur, jemi në përrjetet sociale, jemi gjithandej. Pastaj qendra jonë ka 30 vjet shërbim, është një qendër, të paktën 20 vjet kemi në shërbim të përdorësve të. Ndjes që po ju a them këtë, kur unë ndodhem në Tiranë prej kaq vitesh dhe nuk e di derën e qendrës tuaj dhe një turist që vjen të vizitoj Tiranën, sikur se qytetet të tjera, ka varësi nga drograt dhe vjen tek ju, më duket disi e vështirë. Unë kur shkoj jashtë nuk kërkoj për qendra të tilla aksesi. Sepse si një ati target grupi, domethënë, duhet thënë fatkeqësisht në ditët që neve po jetojmë, domethënë, kjo është kthyer në një epidemi, gjithandej në jo vetëm në Shqipëri, por gjithandej në mbar këto vende dhe një pjesë këtyre individëve, një pjesë këtyre turistëve që vijnë, domethënë, janë pikërisht këta persona që vijnë edhe kanë bashkë me gjithë bagazhin e tyre kanë edhe këtë problematikë. Edhe në një anë themi lavdi Zoti që ekzistojnë shërbime të tilla dhe neve fatmirësisht nuk kemi qenë mbyllur asnjë ditë gjatë gjithë verës, domethënë kemi qenë çdo ditë në shërbim të kujdo shqiptar, po edhe kushdo tjetër që ka trokitur tek ne. Atëherë zoti Koreshi, cila shërbime ju ofroni ju atyre? Pra ilaçe, shtrim, çfarë ku asiston? Jo, neve nuk jemi një qendër rezidenciale, neve jemi një qendër që ofrojmë trajtimin me metadon, Aksion Plusi është një qendër për metadonin, dhe gjithashtu ofrojmë edhe këshilla, konsulta psikoemocionale, domthonë un jam një punonjë social, janë dy psikologët atje, janë infermierët. Pra ju nuk keni toksikolog aty që merren me trajtim? Kemi edhe toksikolog, sigurisht që kemi një doktor toksikolog, domthonë edhe doktori është i pranishëm gjatë gjithë kësaj kohe. Madje është ai që e nis, e vazhdon edhe e mbyll sepse është dokumentacioni që duhet ndjekur. Neve kemi procedura të rregullta që i ndjekim, domthonë, me kartë identiteti çdo person, domthonë, që duhet paraqitet tek qendra. Është drejt. Nuk është puna se ata vinë, marrin metadonin dhe largohen, por ka nga ata që zgjaten më tepër në kohë që kërkojnë shërbimet e juaj? Atëherë, personat që janë banues në territorin e Shqipërisë për një kohë të gjatë, normalisht që marrin shërbim tek ne për një kohë, për një periudhë të gjatë kohe, ndërsa këta individ vinë preferuar edhe kanë bashkangjitur edhe nga vendet që vinë, për shembull, kanë edhe një farë kartele ose një farë që ne quajmë procedurë zbritje ose procedurë ndjekjeje të mënyrës se si do ta marrë ilaçin. Kështu që vjen bashkangjitur me të, neve kontaktojmë me X spital ose qendër rezidenciale nga ky person po vjen, normalisht nëpërmjet emailit, edhe bëhet referenca dhe bëhet ndjekja e rastit për aq kohë sa individi, personi përfitues, domethënë është këtu tek ne. E drejt. Zoti Koreshi, do ju ndërpres pak, dua të shohim një tjetër anë të medaljes, kur vjen puna tek turistët, nuk janë vetëm këta që kanë probleme dhe kërkojnë ndihmë që
sikur se thatë ju lavdi Zotit e gjen këtu tek ne, por kemi edhe modelin tjetër, anën tjetër të asaj, sikur se është Roberta Zanioni, një sipërmarrëse italiane, e cila prej 13 vitesh jeton në Shqipëri, në Durrës, në qytetin e Durrësit kryesisht, duket se është një prej atyre turistëve që e vizituan një herë Shqipërinë dhe mbetën përgjithmonë këtu. Por çfarë të rëndë të huaj të vendin ton, ne Roberta ne kemi live në këtë moment. Përshëndetje Roberta. Përshëndetje. Shoh që gjatë qëndrimit tuaj në Shqipëri keni mësuar edhe shqipën në formë të kuptueshme, qartazi edhe prej nesh. Si u duket vendi? Unë jam këtu nga 13 vite edhe jam shumë e kënaqur, edhe gjithmonë në thoj që jam gjysëm italiane, gjysëm shqiptare tani, se jam patriote për Shqipëri. Edhe kur erda këtu në fakt normale, pata vështirësi për gjua, por kam kuptuar që Shqipëria ishte vend i duhur për ta jetuar, sepse ishte në rritje e fortë, edhe unë kam kapur një moment që vërtet Shqipëria me ka dutur si një Amerika 2, e kupton, edhe me ka pëlqyer jashtë masë shumë, edhe vendosa të jetuar tu me familjen time, me goca, që goca rritë këtu, shkolla e bën këtu, goca e vajza ime është 13 vjeç, Vitorja, dhe erdhi edhe vjerra, vin shpesh edhe vjerri, vjen shpesh edhe vllajin tim. Ne dhe jemi në Durrësi, kemi punë atje, jemi shumë e lumtur edhe super e kënaqur. Roberta, ju nga cili qytet i Italisë vini? Bergamo, nga veriu e Italisë. Pra Bergamo që në fund të fundit është një ndër qytetet kaq të preferuar atë ne shqiptarve, na sjell prej andej një italiane e cila tërheq me vete dhe gjithë familjen për të investuar, sepse ju keni një sipërmarrje të vogël në Shqipëri, e cila ju mban të angazhuar këtu. Por ajo që vurare është që ju ndjeheni komod edhe me sistemin arsimor të cilën ne tek tuk e anatemojmë dhe nuk e gjem të përshtatshëm, ashtu si kurse edhe mënyrën e tjetuarit. A ndjet një italiane më mirë se sa në vendin e saj këtu ku guzhina, moda dhe stili jetesës orientohet nga Italia? Për mendimin tim, Shqipëria është një Itali të vogël, normale ka shumë ndryshim kulturore kur jeton këtu, kuptohet se nga jashtë në sipërfaqe mund të dukemi njësoj italian-shqiptarët, ndërsa ka diferenca kulturore për shumë gjëra, por se ti e kupton kjo diferenca edhe punon fort, unë mendoj që Shqipëria ka shumë mundësi edhe është gjithmonë në rritje. Shqipëria jo vetëm ka mundësi, po jo ofron një vend gjithse cilit që dëshiron të jetë pjesë e saj. Këto vite ne kemi bërë jehon kryesisht në Itali. A keni ju miq që duke ndjekur shembullin tuaj kanë dashur të vinë minimumi ta vizitojnë, ta shohin nga afër se si jemi ne? Atëherë, të tregoj një histori shpejt. 13 vite para, shoqet e mia